Mendja shumë më tepër diku tjetër dhe kjo patjetër që lidhet me praninë jashtëzakonisht të konsiderueshme të botës virtuale në jetën tonë nëpërmjet ekranit të telefonit, ku të gjithë kalojnë një pjesë të mirë të kohës pa e kuptuar dhe koha ikën edhe më shpejt dhe nuancat janë viktima e parë e çdo komunikimi dhe çdo ndërveprimi. Sepse e vërteta është që algoritmi ka një rol jashtëzakonisht të madh në përcaktimin e koloritit të jetës tonë. Për sa kohë ne e kemi jetën të lidhur me botën virtuale në ekranin e telefonit dhe kjo nuk do të thotë që algoritmi vjen tek ne me idetë e veta apo se algoritmi përcakton arsyen pse ne bëjmë një veprim apo një veprim tjetër. Kjo do të thotë që algoritmi është amplifikator i jashtëzakonshëm i zemërimit, i pakënaqësisë, i çdo gjëje që ka prirje të shkojë drejt skandalit, drejt surprizës për keq. Dhe natyrisht që kjo lidhet dhe me natyrën njerëzore, nuk është thjesht çështje e jona, është kudo. Janë tani më të pafundme studimet që janë bërë për algoritmin, që janë bërë për rrjetet sociale dhe është e qartë nga çdo studim që është bërë për këtë arsye që gënjeshtra, akuzat, skandalet, çdo gjë që shkon në drejtim të amplifikimit të energjisë negative ka një shtrirje shumë më të gjerë dhe shumë më të thellë në kanalet sociale sesa informacioni e vërteta, lajmi që nuk ka brenda buj. Thënë këto, unë nuk kam thënë që algoritmi ishte arsyeja e protestës. S'është diçka që e kam thënë, është e pa diskutim që protesta ka arsye që janë arsye që lidhen me të përditshme në njerëzve dhe patjetër që ato arsye janë të qëndësishme dhe janë të rëndësishme për t'u kuptuar dhe për t'u lexuar si duhet, por algoritmi ka impakt të jashtëzakonshëm në amplifikimin e zhurmës, në amplifikimin e negativitetit, në amplifikimin e të gjitha atyre nxitjeve që vinë në formën e videove të manipuluara, që vinë në formën e lajmeve të gënjeshtërta, të cilat i japin patjetër karburant, nëse mund ta quajmë, ose i hedhin benzin një zjarri që natyrisht nuk është ndezur nga algoritmi, është ndezur nga njerëzit. Kjo është, besoj unë, ajo që kam thënë. Ashtu si kundër nga ana tjetër, është e padiskutueshme që çdo protest ka brenda një mesazh ose më shumë se një mesazh, cilado qoftë arsyeja apo se cili do qofshin ata që dalin në një protest, protesta në vetvete bart mesazhe. Dhe
patjetër që detyra ime është të kuptoj sa më mirë mesazhet që bëjnë protesta. Patjetër që detyra ime është të kuptoj edhe më shumë se kaq, të kuptoj organizatorët, të kuptoj çfarë ka më shumë se sa ajo që duket, dhe të kemi një pamje sa më të qartë të gjithë spektrit të çështjeve apo të forcave të angazhuara në protestë. Dhe ashtu si algoritmi nuk është organizatori i një proteste, ashtu edhe diçka tjetër që unë e kam vënë në dukje, forcat e përfshira që janë armiqësore apo dashakëqia me Shqipërinë dhe që janë përfshirë fuqimisht, nuk janë as ato organizatorët ose arsyeja themelore pse edhe njerëz këtu nga ju mund të kenë dalë në protestë. Por të gjitha këto së bashku është shumë e rëndësishme që të kuptohen dhe është shumë e rëndësishme që gjithë secili të kuptojë se ku mbaron motivi i sinqert i protestës, si adresohet motivi i sinqert i protestës, cilat janë zgjidhjet për ato që janë shqetësimet reale të protestës, dhe ku fillon manipulimi dhe ku fillon në mënyrë të pakuptueshme pjesa që ti si njeri i sinqert në një protestë kthehesh në një vegël pa dijenin tënde i forcave të tjera. Sepse normalisht ndarja bëhet, besoj unë, tek pika ku ty të hapet një rrugë për ta adresuar qëllimin ose nuk të hapet. Nëse nuk të hapet rruga, kjo është një gjë, por nëse rruga të hapet, kjo është një gjë tjetër. Dhe për ta mbyllur që për t'i dhënë kohë të tjerëve që kanë pyetje, është shumë e rëndësishme që të ndahet pjesa e shkaqeve dhe e problematikave që kërkojnë adresim me pjesën që kërkon informim, thjesht informim. Pasi siç mund ta keni vënë re, protesta nisi me Zvërnecin dhe Zvërneci sot është harruar. Pse është harruar? Sepse besoj unë, shumë shpejt u kuptua që realiteti i fakteve ishte i ndryshëm nga çfarë njerëzit kishin perceptuar përmes kanaleve të dizinformimit. Realiteti i fakteve, për shembull, nuk është që qeveria shiti Adheun, shiti Sazanin, shiti Zvërnecin. Realiteti i fakteve është krejt i kundërt, që aty ku qeveria ka përgjegjësi si përfaqësuese e interesit publik dhe si zotruese administratore e pronës publike, qeveria jo vetëm që nuk ka bërë shitje, por sot që flasim edhe tani që flasim bashkë, për shkak se qeveria ka pasur një pozicion dhe ka një pozicion shumë të qartë në negociata me palën tjetër që shteti shqiptar duhet të jetë pjesë si pronar në këtë sipërmarrje, nuk kemi akoma një marrëveshje. Kjo është e vërteta.